Tre aksidente të ndryshme morën jetën tre personave, mes të cilëve një fëmijë në Kosovë gjatë ditës së shtunë. Një aksident ndodhi në fush Kosovë, një tjetër në fshatin Korisht të Prizrenit, dhe aksidenti i tretë në fshatin Komoran të Drenasit. Në aksidentin e parë, një automjet përplasi një 18 vjeçare këmbësore, e cila si pasojë e plagëve të marra ndroi jetë, përcia arrestoi drejtuesin e mjetit, ndaj të cilës u caktua masa e sigurisë rreth në burg për 48 orë. Në fshatin Korisht të Prizrenit, një vetur goditi një biçikletë në të cilën ndodheshin dy fëmijë. Fatkeqësisht, nga plagët e marra, njëri prej mbytyrve ka ndruar jetë në qendrën spitalore të Prizrenit. Ndërkohë në Drenas, një kamion përplas me një vetur përpasoi gjeti vdekje në vendngjarje drejtuesi i veturës. Policia e Kosovës thotë se ka nisur procedimet paraprake për të treja rastet dhe vendosin para përgjegjësisë ligjore të autorëve të dyshuar të këtyre ngjarjeve.